Thua që është i fikur apo të fik ty që vetë nuk afrohesh dot po i qëndron larg. Pse i qëndron larg? E fika në shpellë. Pse i qëndron larg? E fika në shpellë. Mendon se do më shkasësh mua ti? Se e fika në shpellë. Ty, mendon se do më shkasësh mua ti? Ty të bëra ty për herën e dytë atje lart. O surrat palaço. O surrat palaço. O surrat palaço. E provove shpellën e pe? E provove shpellën e ti? Prej teje jo. E provove. Për ne se ti atje lart. Prej ti Po ti s'je ai niveli, me këtë që ke bërë këtu brenda, me këtë që ke bërë këtu brenda ti nuk ndikon fare tek mua, ti je shumë ulët. Ti je i ulët. Ti nxi prapë flokët që të të zbardhet, mendon ti se të zbardhet fytyra. I ke thënë Selinit që s'ma dha shansin të isha kokë kokë me të. I kam kështu tha. Mirupafshim i the, dhe ike. Deluzional fare vlla. Është deluzion. I kam thënë unë Selinit s'ma dha shansin. Po, po. Ju edhe mund të kompleksu inteligjenca Kristit. Ai ishte dhe ish Unë të jam thënë nga Edhe gënjeshtar, edhe mashtrues, ai ka të gjitha. Ai ka të gjitha. Ai ka të gjitha. Një njeri që nuk të shikon dot në fytyrë, tregon shumë për veten e vet. Ti s'ke guxim. S'ke më guxim. S'ke më guxim. Kjo vajzë jau ka thënë alfabetin e 54 ditëve. Po unë aty nuk i quaj, nuk i quaj debat. Ai flet cepave nëpër shtëpi për mua, ndërsa unë për atë jo. Unë thjesht, unë thjesht i bëra të qartë cilat janë qëndrimet e mia, po unë debat me atë jo. Normal që s'e kam sulmu. Ai ai do iki vetë, nuk ka nevojë ta sulmoj njeri. A thu? Po kutin që ka ky, ku do me shku kutia? Kutin për unë, për sa kohë ti s'e din, rri qetë aty ku je. Ky flen gjumi. Ky flen gjumë. Flen gjumë deri te kutia. Kaq e kishit. Ja, po, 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 do iki, ja. Do iki. Hajde, gati, hajde. O, morë shumë se u bët bashkë. 1, 2, 3, 5, 6, 7, Fare. Si ja, si përballon. Ushtarin tim kamikaz. Ushtarin tim kamikaz, ja ku i ke. Ja ku i ke rresh, rresh. Bjeri. Zhyti. Shtyu tash. Zhyti. Te tani na. Surrat palaço. Zagar. Mendon se do zhbëj surratin e tij që e ka bërë ashtu tu zhgarravit në çdo hap në çdo.